Ajdari, ambicie për një parti të re, si shumë kush në këtë panel e mendon? Më lejoni të them disa gjëra, sepse po priste radhën dhe kisha disa komente për të bërë. E para njëherë, sa i përket presidentit. Duhet kuptojmë dhe të bëjmë pyetje vetes. Cila është ambicia e presidentit? Pra, çfarë e motivon presidentin sot? Ose një aktor politik në atë që bën? Pra, ku do të shkojë presidenti me këto deklarata që bën, apo ku e shikon presidenti veten në 10 vitet e ardhshme? Apo dhe zoti Rama, ku e shikon ai? Çfarë motivon sot zotin Rama? Çfarë motivon sot zotin Basha? Ku do të jetë ai pas 10 vitesh? Dhe un kam përshtypjen që po ti të bësh një përgjigje, të kthesh një përgjigje reale, është thjesht dëshira për pushtet. Asgjë tjetër. Patjetër që pushteti është i mirë dhe të jep mundësi që edhe të bësh ndryshime, por këta nuk po bëjnë absolutisht asnjë lloj ndryshime. Asnjë lloj ndryshimi s'ka ardhur. Dhe çfarë kemi bërë këto 30 vjet të fundit? Ku jemi sot? Po presim të hyjmë pra në Bashkimin Evropian. Pra, kemi katër veta që përpoliten gjithë ditën, sepse e din shumë mirë që janë të korruptuar dhe e din shumë mirë që reforma në drejtësi mund të japi fund kësaj këtij lloj mentaliteti dhe do ketë një lloj ndëshkueshmërie dhe jemi gjithmonë në tymnajën e thashë themeve. Çfarë tha ai, si e tha ai, pse tha kështu, pse tha ashtu? Pse? Sepse të hiqet vëmendja te thelbi, se çfarë duhet të do. Rrim ke thelbi atëre, rrim te thelbi. Dhe zoti Sejamini e tha shumë mirë çfarë. Ka një vakum të jashtëzakonshëm. Kush do ta mbush këtë vakum? Do ta mbushi Rudina Ajdari? Do ta mbush këtë vakum? A do ta mbush Rudina Ajdari me një parti të re? Po un po mundojmë të mbush vakumin me parime, me gjëra, me kauza, me një kauz të drejtë që do ndryshimin e sistemit. Dhe jo për të thënë që duhet vi unë në pushtet dhe jo ky apo ai. Do e fitosh këtë kauz si mendon zonja Ajdari? Besoj sepse kam akoma rrugtim përpara, është betejë jashtëzakonisht e vështirë, por nuk shikoj absolutisht asnjë politikan tjetër që të bëj betejë për referendumin, që njerëzit të kenë pra të drejtë të bëjnë një referendum për ligj për ta përmirësuar këtë ligj, për të bërë një betejë të drejtë për ndryshimin e sistemit, pra të gjitha gjërat që orientohen drejt popullit, drejt qytetarëve, drejt shqiptarëve, për të përmirësuar aty përfaqësimin që orientohet drejt tyre, ka një përpjekje për ta ndaluar këtë betejë. Dhe unë mendoj që kjo gjë do ecë përpara, unë do vazhdoj të luftoj për këtë gjë dhe do kam akoma kohë për të bindur shqiptarët dhe për të kuptuar që këtu ne duhet të jemi bashkë dhe duhet të bëjmë front kësaj gjëje, sepse për ndryshe do ngelim në dorën e këtyre personave që vetëm kanë këto ambicie, pra i motivon vetëm pushteti tyre dhe asgjë tjetër.